thank you. E meriton, ta them me zemër, me shpirt, e kupton, nuk kushton as jo, thjesht janë fjalë që dalin nga zemra, se shqiptarët kanë filluar të dalin çin nga rruga e Zotit. Bravo, i qoftë ato shqiptarë që jetojnë me traditë vjetër, me kom tokë. Kush jeton me traditë vjetër, fiton rrugën e xhenetit, i di do vdesin gjithë. Njerë ato njerë si dalin nga rrugë e Zotit, ti e një nga femrët që ke aq vlerë që edhe ti nuk e beson dot. Me muzikën që ke bo, që këno për Zotin, që qanë, no comment. Me ty s'kam comment, dhe udhën. Po flas me shpirt, me zemër, si ku të njof 20 vjetë. O shara pari që punëm live me dy. Kur do gjithë vi Shqipëri, ku do gjithë shofë në koncert, unë do vi vetëm për ty, me taku e me boj foto. Me ty, se me këngëtar t'i e smerëm. 2%, 100%. Falim i